It's My Life, Jon Bon Jovi, një hit i viteve, fillim viteve 90, diçka më vonë ndoshta, por që u bë një prej atyre këngëve dashura për shumë kohë dhe vazhdo në betet një këngë vërtet e jashtëzakonshme. Jemi rikthyer, do të flasim tani siç edhe e lajmëruam për fundjavën sportive, ka qenë mjaft ngjeshur me Superligën Shqiptare, dhe mirë, më pas do të flasim edhe për pjesën tjetër, pra që gjithmonë e kalojmë sigurisht me diskutimin ton me Glendi Tafaj, që gjithmonë është në studio me ne. Mirë se edhe Glendi. Mirëmëngjes. Në fakt do të flasim pra përveç Superligës edhe për legionarët, pra nuk e di pse ka mbetur kjo fjala legionar, po për lojtarët shqiptar të ekipit kombëtar që luajnë në kampionate të ndryshme, jo vetëm ata të ekipit kombëtar, por edhe lojtarët shqiptar që me dinjitet lozin në kampionate të ndryshme europiane. Glendi, një Superligë tashmë si duket po i përvijon pak a shumë pretendimet. Por ka dhe një kthim të Tiranës, duket shkundja me ndryshimin e trajnerit, ardhja e Dajës në pankinën bardhë blu, sikur e ka vënë pak në lëvizje Tiranën, por gjithsesi Partizani dhe Skënderbeu vazhdojnë fluturojnë gjithsesi. Duket sikur kjo çështja Kreut nuk është se do të diskutohet shumë, domethënë janë darë dy skuadra dhe kanë përshtypjen sa do dy skuadra do shkojnë deri në fund kampionatit. Është shumë e vështirë për Tiranën të rikuperojë pikë ndaj të dyjave. Sigurisht spikat fitoria e Partizanit, domethënë, si fillim, domethënë, 9 fitore radhës nuk janë pak, pavarësisht për mënyrën se si vin, një sukses mund të vi me lojë të mirë, një tjetër me lojë më pak të mirë. E kemi thënë disa herë, por në fund fundit, Glendi, pra që Partizani nuk është të bënë një lojë spektakolare që të kënaqë syrin, por ama është një ekip efikas. Por ajo që vërtet duhet evidentuar është fakti që ka 9 fitore radhazi. Vetëm Skënderbeu i kishte bërë në sezonet e shkuara këtë rezultat. Pra duket sikur Partizani po e kthen edhe njëherë atë rivalitet munguar të Superligës Shqiptare. Është një skuadër që ka bërë ndryshime dhe Partizani. Normalisht ka një farë bazë sezonit shkuar. Dhe nëse në një fillim kampionati, ku ne të gjithë dimë që një ekip duhet edhe në një farë mënyrë të konfigurohet, një fillim kampionati ti arrin të bësh 9 fitore radhazi. Pavarësisht lojës, atëherë tregon që mundësitë i ketë shumëta për të arritur tek titulli. Sepse në një moment tjetër, sigurisht, gjatë kampionatit, jam i sigurt që edhe Partizani do ketë luhatit e veta, do ketë në një pak kujdesi tek tuk, por nëse ti me... Edhe Reali Madridit humbi. Pa tjetër, edhe Reali Madridit humbi. Edhe nëse ti në një fillim kampionati, arrin të fitosh, qofte edhe me një lojë, jo shumë të mirë. Regjia mund të vendos pak ndeshjen e Partizanit me Laçin, pra 2-3 është ndeshja që të kemi mundësi ta diskutojmë pak Partizanin, po Glendi. Dhe nëse ti me një lojë, ndoshta jo shumë të mirë, por me cinizëm të quajmë kështu, arrin të marrësh piket e plota, atëherë do të thotë që ndoshta ky sezon mund të jetë sezoni i Partizanit, megjithse duhet ta theksojmë që Skënderbeu pavarësisht impenjimeve, po arrin të ruajë distancën me 3 pikë. Pra distancën e një ndeshje vetëm. Dhe bindshëm, mund të themi që fitoria djeshme ishte dhe nuk kishte problem, ajo megjithse kalon dizavantazh, Patrik e dominoi totalisht ndeshjen e Skënderbeu dhe ishte e pamendueshme që vllaznia ta mbronte avantazhin, domethënë. Mirë. Por që qëndrojmë diferenca është po. Jo, flas diferenca e Partizanit me Skënderbeun është se nëse Skënderbeu arrin ta mbrojë këtë distancë edhe deri në janar që ne kemi thënë nuk do të ketë më impenjim, atëherë pastaj lufta do jetë shumë e fortë. Flasim pak për ndeshjen e djeshme të Partizanit me Laçin. Rezultati 2-3 le të kuptohet që Laçi ka nxjerr punë. Unë nuk e kam parë dot ndeshjen, por gjithsesi paktën nga ajo çfarë lexova dhe dëgjova, është fakti që Laçi nuk ishte se e bëri të lehtë jetën Partizanit dje në Elbasan që është luajtur ndeshja. Laçi bëri lojën e vet, pati mundësi për të shënuar, pra po ta kapësh ishte një ndeshje deri diku e barabartë, ekuilibruar, domethënë. Dhe nëse do dilte edhe barazim, nuk do të ishte ndonjë dramë e madhe. Sepse gjatë gjithë ndeshjes edhe Laçi mundua pati shumë mundësi për të shënuar kundër një skuadre shumë të mirë, por duket sikur Laçi këtë sezon nuk ka të agresivitetin e sezoneve të shkuara. Pra, në poshtet lehtësisht, barazon, nuk reagon. Laçi nëse kishte një periudhë negative, flas jo vetëm sezonin e shkuar, por në gati 3-4 vitet e fundit, nëse kishte dy ndeshje negative më pas në mënyrë agresive, por në fushën e lojës gjithmonë, po flasim për futboll, arrin të merrte rezultate. Tashmë duket sikur janë të pajtuar me atë mesin e tabelës, ndoshta edhe Europën nuk e shohin më përmes kampionatit.
kam përshtypjen unë personale se Laçi është Europën përmes kupës dhe aty do të fokusohet gjithë energjitë. Tashmë duket i qetë, duket sikur që në këtë moment e ka ndarë mendin që në kampionat qëndroi aty në mes klasifikimit edhe të mendoi që tani për kupën është shumë herët, por me sa po shohim fushën e lojës duket sikur ky është objektivi i Laçianëve. Megjithatë, dje nuk është se u dorëzuan, pa kaluan dy herë në dizavantazh, arritën të barazonin me dy gola si fotokopi, domethënë i Gocet, megjithëse i Adenis ishte edhe më i bukur. Ndërkohë që dizavantazhin e tretë, goli i James duket sikur e kishte pak përgjegjësinë portierin në fakt. Për mua personalisht portieri kishte përgjegjësi tek dyja golat. Mas edhe te goli i parë. Tani po bëjmë edhe pak si ekspert. Jo, po bëjmë. Se na jo un flas. Se na duke diskutuar vazhdimisht me ty edhe me sigurisht kolegët e tjerë të sportit, sikur marrim diçka edhe ne. Jo, normalisht kur ndjek futbollin me vite si e ndjek ti Patrik, sigurisht që kupton edhe shumë mirë më pas. Jo, po un ta bëra pyetjen për portierin duke qenë se edhe shkuara jote ka qenë e lidhur ngushtë me këtë pozicion në fushën e lojës. Sigurisht nuk kemi të bëjmë me gafa, më thënë gafë mund tishte gabimi Vujadinovic nëse do të hynte gol, ajo ishte gafë. Po që ishin dy vendosit gabuara që ka një farë përgjegjësi e portierit, jo totale, pra jo 100%, ka një farë përgjegjësi edhe te goli parë, sepse normalisht është një regull që ekziston që ti nuk do të lëshosh asnjëherë shtyllën tënde. Pra, në atë moment ke goli parë, portieri i Partizanit Gjika e lëshon një moment shtyllën, ndoshta duke amencuar një kros, diçka që ndodh, nëse te goli dytë, reagimi i vonshëm, megjithëse ishte edhe goditë shumë e mirë. E di pse bien sy kjo gjë Glendi, sepse Partizani nuk është skuadër që pson. Jo, Partizani nuk pson, po thua se dy gola në ndeshje sigurisht është. Do, në shumë raste ndoshta edhe portierët e dytë spikasin në një takim të vetëm sepse japin maksimumin dhe Xhika, domethënë, në përgjithësi nuk është se zhvilloi një ndeshje terribël të keqe, zhvilloi një ndeshje mesatare me gabimet e veta, sepse e keqja e portierit është që një gabim është shumë mirë evidentuar se përfundon topin rrjedhë. Shumë decisiv, prandaj. Megjithatë, sigurisht që Partizani pra tashmë ju tha hyrin lojë Starova, duket si dora Starovës është edhe mënyra se si luan, se si jep rezultat dhe se si mbrohet ky Partizan gjeni. Jo, është vendimtare deri tani Patrik, po ta marrin. Sigurisht ka ndryshime, pra kanë ardhur disa futbollistë mbi të gjithë Sukaj, që Partizani nuk e kishte këtë lloj lojtari sezonin e shkuar. Edhe kur nuk shënon, Sukaj është shumë i lëvizshëm, kontribon gjatë gjithë kohës lojën e skuadrës. Dje pati dhe mundësi për të shënuar, ishte decisiv te goli i parë i Fazliut, ishte decisiv tek autogoli i Buljan. Pra është një futbollist që bën diferencë. Në ndryshim nga sezoni i shkuar Partizani, mban presion mbrojtjen kundërshtare. Po patjetër, patjetër. Dhe në ndryshim nga sezoni i shkuar, Partizani ka një Sukaj më shumë që nuk është pak. Megjithatë, diferencën mes lojës Durrës dhe Starovës e sheh në fushë. Pra nuk është e njëjta skuadër për mënyrën se si luan. Mund të ketë 3-4 ose 5 futbollistë sezonit shkuar, por luan në një tjetër mënyrë. Dhe sot rezultatet po japin drejt atij trajneri. Nëse Partizani nuk do merrte këto rezultate, sigurisht përgjegjësia më e madhe do i takonte Starovës, sepse ndryshoi një ekip që edicionin e shkuar luftoi për titull deri në muajin prill. Normal. Pra nuk është e thjeshtë të vish me një skuadër dhe të imponosh lojën tënde kur kjo skuadër deri në fund momenti ka ecur mirë. Pra mund ndryshosh totalisht Tiranën, që ka probleme, por jo, megjithëse Tirana sezonin e shkuar luftoi për titull, gati deri në fund, por mund ndryshosh një ekip që ndoshta nuk ka pasur një ecuri të mirë. Partizani kishte ecuri të mirë sezonin e shkuar. Starova sigurisht ka personalitet sepse nuk është sot për herë të parë që ulet në stol. Dhe për ironi të fatit është trajneri i fundit që i ka dhënë titullin Partizanit. Në mos gaboj në 94, duket shumë lart, por gjithsesi. Kjo është e vërteta. Gjithsesi. Dhe e morin duar skuadrën, vendosi idetë e ti, i aplikoi ato, pati mbështetjen e presidentit, pra është shumë e rëndësishme të thuhet që presidenti Partizanit mund të jetë nga të paktit, dhe ne e dim shumë mirë si funksionon, që nuk i intereson fare se ç'ndodh me pjesën taktike, ose me formacionin. Pra, nuk ja bën formacionin trajneri si ç'ndodh në përgjithësi me presidentin. Absolutisht. Edhe nëse ti shkon e pyet sot presidentin Partizanit Demir, vendos mikrofonin dhe i thua çfarë mendon për filan ndeshje, për lojën e lojës, unë nuk marr vesh të pyesni stafin teknik. Domethënë, i ka lënë dorë të lirë stafi teknik dhe stafi teknik deri tani po jashtë problem. Absolutisht. Kalojmë pak tek Skënderbeu Glendi, duke pas parasysh edhe impenjimin që pati me Sportingun Lisbonës ajo fitore. Tani do mbetet historike sepse është e para në një kompeticion serioz evropian siç është Europa League, por mbi të gjitha faktin që nuk po lësho as pak pe në kampionatin shqiptar, një Skënderbeu që i falet edhe ai siç thatë këmbëve Sukajt Partizani, ai po i falet këmbëve të Salihit, por jo vetëm të Salihit në fakt,
sepse është një skuadër e ndërtuar shumë mirë, skuadra e Skënderbeut. Pa e para po ta fillojmë me Ligën e Evropës, domethënë ishte një fitore që nuk duhet kalonte dhe në fakt nuk kaloi në radar, ta quajmë kështu, sepse ishte një fitore shumë e rëndësishme. Për kualifikim besoj se nuk do të vesh shumë e vështirë, domethënë që Skënderbeut kualifikohet, megjithëse matematikisht i ka mundësitë, por është sigurisht deri diku edhe e pabesueshme që të mposhti edhe Beşiktaşin dhe Lokomotivën e Moskvës, megjithëse në futboll nuk ka gjëra të parealizueshme, por vetë si fitore me Sportingun e Lisbonës, emrin e madh që ka Sportingu i Lisbonës, aktualisht vendi i parë në ligën portugeze, ta mposhtësh 3-0 dhe jo pak. Me një super trajner si një super trajner si Jorge Jesus që e kërkuan gjithë klubet e Evropës. Dhe shkoi te Sportingu i Lisbonës. Dhe shkoi te Sportingu i Lisbonës. Pra një super trajner si Jorge Jesus, ta mposhtësh 3-0 një fush po ta quajmë asnjëse. Mos harojmë që Skënderbeu luan Elbasan, nuk është se luan qytetin e vet. Nuk ka mbështetjen e plotë tifozërisë, megjithëse duhet ta ketë, sepse Elbasani me Koç nuk ka një diferencë. Ishte zgjënjyse ta shikoje gati bosh stadiumin përballë Sportingut të Lisbonës, sigurisht që edhe sikur të mundet edhe 18-0, sigurisht që vetëm fakti që një ekip shqiptar e çon përfaqësimin deri në këtë pikë, sigurisht që meriton mbështetje. Ky është një problem që ne e kemi. Sepse ne mjafton një rezultat i keq, e lëm balt kombëtarën, e lëm balt ekipin e siç është rasti Skënderbeut, sepse Skënderbeut duhet ta mbështesin gjithë tifozët. Nuk është puna të jenë vetëm tifozët e Korçës të shkojnë në Elbasan, po të jenë gjithë tifozët shqiptarë të shkojnë në Elbasan ta mbështesin. Fund fundit është gati një mini kombëtare që po na përfaqëson atje. Skënderbeu në Europë është i gjithëve. Pse ne të gjithë kënaqemi kur Skënderbeu fiton? Je apo nuk je tifoz me Skënderbeun, sigurisht pëlqen që një skuadër shqiptare mposhtë 3-0 Sportingun e Lisbonës dhe merr lëvdata nga gjithë mediat europiane. Por është e çuditshme pamjet e Skënderbeut regjia. Është shumë e çuditshme kur ti nuk sheh tifoz korçar në Elbasan Arena, çdo pretendosh nga tifozët e Tiranës dhe Partizanit. Pra nëse korçarët nuk marrin rrugën një orë gjysmë sa është me përmirësimin e sistemit rrugor, një orë gjysmë apo dy orë sa është Korça me Elbasanin, nuk marrin mundimin të shkojnë në Elbasan të mbështesin Skënderbeun me Sportingun e Lisbonës, mos pretendosh që të vinë tifozët e Tiranës, Partizanit dhe Teutës. Absolutisht. Teutës nuk ka shans, po tifozët e Tiranës dhe Partizanit. Nuk po shkojnë në Teutë. Edhe pse po fiton. Po edhe pse po fiton, domethënë që mos pretendo të vinë këto të tjerët. Pra okay. Kjo duhet ndryshoj në sidomos në Europa League është shumë e rëndësishme, po tash i edhe dje, domethënë në takimin kundër Vllaznisë. Ishte në Kosh, në qytetin e vet, skuadra vinte nga një sukses shumë i rëndësishëm, normalisht i jep eufori qytetit, prap nuk ishte tifozë stadium. Pra kjo duhet ndryshoj se s'bën tek Skënderbeu është kryesore. Megjithatë, unë do të ndalem tek një moment i Skënderbeut me që dojmë tek tifozët. Po. Isha në stadium me Dinamon e Zagrebit, domethënë kishte kaluar dy ture Skënderbeu. Momentin që shënoi Dinamo Zagrebit golin, të gjithë u zhgënjyen. Edhe filluan të ikën nga stadiumi, thonë që kjo skuadër s'bën. Filluan të ikën, edhe filluan të gjithë bëshin trajner duke uzuar josën, jo sa pse nuk fut Latifin, fut Progën, filluan të gjithë të merrnin rolin e trajnerit ku shkoi 1-0 për Dinamon e Zagrebit, edhe a thua përballë një skuadre që vendin Champions League ka pothuajse të prehershëm. Po, vendin Champions League prehershëm dhe mundi Arsenalin dy javë më pas në Ligën e Kampionëve. Ne na duket vetë sikur ne jemi në atë moment Real Madrid dhe po na mund Dinamo Zagreb. Domethënë, kjo do të ndryshojë mentalitetin. Nëse Skënderbeu është në Ligën e Evropës, është ajo çka e theti Patrik, edhe nëse mposhtet 8-0, do ta mbështesim sepse nuk ka çuar atje, nuk është pak. Edhe të mposhtësh Sportingun e Lisbonës. Ne e parë që shohim atë flamurin e një skuadër shqiptare të përvijuar në atë shortin e madh të UEFA-s. Që aty fillon kënaqësia, domethënë, dhe krenaria për këtë skuadër, por më shumë që kur thyen një klub të madh si Sportingu i Lisbonës 3-0, ne mbajmë mend të fitoret e hershme me klube të fuqishme dhe nuk i harrojmë me vite. Ndërkohë që fiton Skënderbeu 3-0. Pastaj flasim për rezultatin e flamurtarit që u mund 4-1 në Barcelonë dhe vetëm se shënoi gol në Barcelon Vasili Ruci në atë kohë, ne vazhdojmë e kënaqemi. Sigurisht ishte më pas rezultati këtu që i dha të drejtë flamurtarit një skuadër në atë kohë shumë ngritje, ndryshe nga ç'është tani. Por gjithsesi, këto janë pra ato që mbajnë mend në futbollin shqiptar, se nuk se kemi pas në histori të madhe në futboll. Patjetër ne kemi shumë pak rezultate dhe me kombëtarën. Domethënë po ti marrësh në mënyrë. Gjithë lutem pamjet e Skënderbeut dje ndeshin me Vllaznin. Edhe ndeshjet e kombëtarës në rezultatet e mëdha numëroheshin me gishtet njerëz dorë para se të vinte kjo skuadër kombëtare. Po ashtu edhe me ekipet e klubeve. Sigurisht nuk duam të hedhim poshtë asgjë që ka ndodhur në shkuarën, ato njerëz meritojnë të jenë në piedestal. Por duhet vlerësohen edhe këto që janë sot. Okej, historia ka anën e vet, po të shohim edhe çfarë ndodh sot. Ndeshjen me e djeshme skuadra e Skënderbeut nuk dukej fare se ishte impenjuar
aq maksimalisht në Europa League, një Amdisali që ngre duart kur i bën gol skuadrës tij të zemrës, Vllaznisë, që është në ditët e saj më të zeza. Se nuk ka se si të bëj tjetër Sali, domethënë. Por që ajo fillimi i ndeshjes, siç e theksove ti pas trik, më i qetë dhe ndoshta i nënvlerësuar, solli këtë gol. Pra që Vllaznia kaloi në avantazh. Ku duket se çfarë do të bënte Vllaznia në koç? Normalisht ishte shumë shpejt, domethënë, ja edhe Grima nuk është tek zonë, e di, është momenti pas golit. Edhe i vetë personalisht e ka të qartë që është shumë shpejt për të entuziazmuar. Më pas Skënderbeu nuk i lejoi asnjë gjuajtje në port, pothuajse Vllaznisë domethënë dominoi krejt takimin, shënoi edhe tre gola. Goli i dytë fakt me një penallti jo shumë të qartë, gjithsesi gjyqtari vendosi ashtu dhe nëse gjyqtari vendos mbaron çdo gjë. Me Salin që shënoi dopjet pikërisht kundër ekipit të zemrës, pra normalisht i dha zhgënjim tifozëve të tij, por ajo është puna e tij dhe nuk ka çfarë bën. Në fund fare mori ato pikë që janë shumë të rëndësishme për atë çfarë theksova në fillim për të qëndruar pranë Partizanit gjatë gjithë kohës. Sepse në janar ndoshta Skënderbeu do të ketë komplet një tjetër muzik, ka një skuadër të dubluar. Ne kemi theksuar shpesh edhe dje, domethënë Osmani, Arapi, Shkëmbi, tre futbollistë që nuk luajnë të kundër Sportingut, ishin formacion. Dhe që nuk po përdoren shumë të sezon. Nuk po përdoren në ligë, sidomos Ligën e Europës, ka tjetër formacion. Dhe decisive, ka tjetër dhe Eskurdinja, pra la Berishën stol për të pushuar. Pra katër futbollistë të tjerë në krahasim me Ligën e Europës. Dhe po të fusë edhe portierin që normalisht nuk ka një lodhje fizike të madhe, janë pothuajse gjysma skuadrës që ndron. Nga Liga e Europës në kampionat. Imagjino që në muajin janar e mëtej, Skënderbeu këto futbollistë do të ketë të plot vetëm për kampionat. Pra që nëse ruan këtë ritëm, diferencë me Partizanin, sigurisht për ato më mirë është edhe ta barazojnë edhe ta kalojnë, por do të ketë shumë shanse pastaj në vimësinë e kampionatit për t'i marrë edhe vendin e parë. Më bëri shumë përshtypje portieri i Shkodranëve. Po kam përshtypjen se Vllaznia mund të dërmohej dje në kosh, po të mos ishte në disa ndërhyrje gati decisive të portierit. Sigurisht pas largimit të Vujadinovic, skuadra Vllaznisë sigurisht që duhet mendonte edhe për portën, megjithëse tani duhet mendoj për shumë gjëra, por gjithsesi duket sikur e ka zgjidhur mirë. Jo, kanë bërë diçka të mirë, të paktën drejtuesi teknik flas për Grimën kryesisht, që Sherin, që 17 vjeç, nuk e kanë aktivizuar gjithkohës. Pra, e kanë aktivizuar në momente të caktuara, jo shumë, sepse ndoshta edhe aktivizimi tepruar mund të shkaktonte probleme, qoftë edhe emocionale. Pra, nëse fillon të aktivizohet, fillon gabon, fillon nëse gabon ngarkohet psikologjikisht edhe mund ndikojë edhe në karrierën e tij. Sepse ka shumë futbollistë janë futur shumë trim fushën, aktivizuar shpesh, më pas janë ndjekur si lojtar sepse ndoshta vjen edhe vetë kënaqësia e një 17 vjeçari që i shkakton probleme në të ardhmen. Ndërkohë që Sherri dhe zhvilloi një ndeshje për mendimin tim të mirë, nuk është se kishte përgjegjësi të madhe te golat, megjithëse te golit. Jo, prandaj pyeta se duke dëgjuar moshën e tij, më bëri shumë përshtypje fakti që kampionatin shqiptar nuk i besohet kollaj një 17 vjeçar, jo. Se po diskutohet bëhet nami në Itali sepse trajneri i skuadrës Milanit Mihailović po i beson një 16 vjeçari në shkurt të mbush 17 vjeç Gianluigi Donnarumma, siç duket këta me emrin Gianluigi janë predestinuar për të qenë portierët mirë. Megjithatë, ne flasim shumë pak për këtë gjë në kampionatin shqiptar, sepse Superliga shqiptare mund të jetë një mundësi shumë e mirë për të ekspozuar talentet. Nuk e kemi ne. Po pra, pikërisht. Është vërtet. Kjo duhet ndryshoj. Ne nuk fusim 17 vjeçar në lojë. Sidomos nëse kemi një skuadër deri diku pretendente. Po pra, nëse po kemi një skuadër si Vllaznia, presioni siç duket i djeg. Presioni është i madh, sidomos. Flas i drejtuesve kryesor, jo teknik, po i drejtuesve kryesor që nuk e pranojnë që ditë aktivizosh një 17 vjeçar sepse i gabon ku e gjetë këtë fëmijë edhe fjalë të tjera, un po e them, fjalë të tjera deri diku edhe ignorantësh, domethënë. S'marrin vesh nga futbolli sepse një futbollist duhet luaj dikur, domethënë, nuk mund të futet në fushën e lojës 25 vjeç. Domethënë, një moment do të presim që ta mbyll karrierën që të luaj. Presim që të piqet 28 vjeç, pastaj ta fusim dhe të luaj një vit. Kështu që kjo duhet ndryshojë dhe Vllaznia po favorizohet nga situata. Fakt, se do ishte shumë e vështirë që të luajë. Vllaznia dhe ndoshta edhe deri diku Flamurtari, pavarësisht se kanë disa vite që nuk janë skuadra që pretendojnë ndoshta për titull, kanë pasur gjithmonë po themi zemërgjërsinë më të madhe për t'ju dhënë mundësinë talenteve. Dhe prandaj në përgjithësi talentet e futbollit shqiptar janë kryesisht nga Shkodra dhe nga Vlora. Pra që do të thotë që një farë mundësie ja u japin, por kjo nuk ndodh tek skuadrat e tjera.
Partizani, jo, jo, Skënderbeu, jo, jo. Pra, sigurisht, por kjo nuk ndodhë më pas të skuadra si Tërbuni, që dje që kanë ardhur për një sezon, këtë ju në Balshi, apo me Rallë, që e kanë mundësit të jau japin të shansë. Në ndryshim, me gjithë respektin të Partizani, Tiranës, Vllaznis dhe Flamurtarit, ndoshta Tërbuni edhe Bylisi nuk e kanë luksin që të aktivizojnë shumë djemtëri, sepse ndoshta nuk e kanë edhe ekipin e trinjve apo sistemet zinxhir me shumë lojtar talentuar. Po, një lojtar që nuk luan dot te Tirana, mund luaj tek Puka, mund luaj te Ballshi, mund luaj skuadër tjetër. Një skuadër kategori së parë. Ajo përgjithsinë dot futbollistët që nuk luajnë tek Tirana huazohen për skuadra të nivelit mesatar apo ta quajmë kështu. Do kuq edhe Skënderbeu nuk e ka grupin lojtarëve të rinj që i vjen nga të rinj. Në fakt shumë talentuar. Ka një skuadër zinxhir. Skënderbeu ka ekipin e madh dhe kaq. Ekipet zinxhir ekzistojnë sepse duhet të ekzistojnë, por nuk është se e ka sistemin zinxhir shumë të përparuar dhe të nxjerrë futbollistë shumë të mirë. Ekipet zinxhir të Vllaznisë Shkodrës çajnë kampionatet e tjera, janë duke fituar, duke dominuar lojtarët e sotit moshave. Po patjetër. Vllaznia është rresht kampionë, domethënë edhe me para 30 edhe me 30 dufton gjithmonë për titull, po ti marrësh edhe elementet që i ka si kategorisë superiore edhe kombëtares. Ti ke Salin që ka debutuar shumë i ri kategorinë superiore. Pra, debutoi kur ishte rreth 18 vjeç, edhe atëherë i favorizuar në thonjza një periudhë. Jo e mirë sepse ishte momenti që për fat të keq u nda nga jeta Myftar Çelë dhe Vllaznia nuk kishte mundësi të investonte shumë. Humbi atë i besoi të rinjve. Në atë moment fitoi Salin. Xhevair Sukaj ka debutuar shumë i ri. Balaj, Vajushi, Kruja që ishte një lojtar shumë i talentuar, por ndjesë tashmë duket sikur është pak në hije, ka përfunduar tek Laçi, në kuptimin e keq të fjalës, por u nis për të luajtur një kampionat jashtë Shqipërisë, më pas u rikthye në vend. Pra, shumë futbollistë janë vlerësuar, Gilman Lika, janë vlerësuar, duke aktivizuar shumë të rinë dhe Vllaznia ka përfituar financiarisht. Pra, ja ka parë hajrin aktivizimit lojtarëve të rinj. Gilman Lika, ndoshta kjo është arsye që Vllaznia dhe Flamurtari investojnë të rinj sepse ju është kthyer investimi. Sidomos Vllaznia. Si janë menaxhuar apo jo? Sidomos Vllaznia, sepse Vllaznia në kohën kur largua Sukaj përfitoi diku 150.000 euro. Vetëm nga Sukaj, ndërkohë që nuk kish shpenzuar asnjë të ardhur për ta marrë Sukajn. Pra, po ashtu edhe kur largua Vajushi, po ashtu kur largua Balaj edhe Gilman Lika, pra ka përfituar. Që nga Vjosin Sinani kur ikte lozte me Tiranë apo lojtar të tjerë, të cilët sigurisht kanë vënë. Pra, është e qartë që shembulli i Vllaznisë ka sjell përfitime edhe ekonomike, edhe futbollit shqiptar. Kjo tregon që shumë klube duhet edhe ta kthejnë kokën nga trinj, domethënë, sepse megjithatë në ndeshjen e djeshme Glendi pavarësisht se u raftë me një Vllaznia, nuk është se u dorëzua, pra pati një skuadër simpatike në fushë, pra rezultati ndonjëherë është gënjeshtar, por përballë një Skënderbeu ishte dinjitoze Vllaznia, edhe pse flasim për dy rezultate rresht që i ka dobta, po themi, në kampionat. Të dyja rezultatet rreshtë nuk i ka të mira Patrik, në të dyja rezultatet nuk është se ka bërë figurë të keqe. Pra, meriton respekt, sigurisht respekti nuk të mban kategorinë superiore, duhen paratë dhe loja. Paratë dhe loja. Dhe golat, në fakt. Paratë dhe golat që vinë bashkë, më duke sigur s'kan lidhje, po kanë shumë lidhje. Dhe në ndeshën e ndeshme, kundër një kundërshtari shumë të vështirë, pra, skuadrës më të mirë kategorinë superiore së bashku me Partizanin, nuk është se bën një figurë të keqe, pra nuk u dorëzuan, nuk u shpërbën. Deri në momentet e fundit, megjithëse psuan edhe golet e tret, arritën të mbani një lloj qëndrimi të saktë në fushën e lojës, të paktën për sa i përket marrëdhënieve, sidomos lojtar me lojtar, sepse në shumë raste kur pson golin e dytë, sidomos kundër një kundërshtari të tillë, skuadrat shpërbën lojtarët dalin nga detyra taktike dhe mund të psosh edhe gole ad, mund të përfundojë edhe 5-1. Lojtarët e Vllaznisë, megjithëse psuan golin e dytë edhe për merit Grimës, që është i huazuar për momentin atë post, nuk u shpërbën, qëndruan fushën e lojës, luftuan, psuan golin e tretë, bën lojën e tyre deri në fund, nuk mund të pretendojnë më shumë kundër Skënderbeut. Dhe për fat të mirë, kjo është jo, për fat të mirë që ndryshoi diçka në krahasim me Bylisin, për hir të një personi që paguajti nga dashamirësia vet, që Vllaznia fjeti të paktën në Korçë, sepse ishte programuar, jo, është e vërtetë, ishte programuar për të nisur brenda ditës, nga Shkodra për në Korçë. Ç'mund të jap një skuadër që niset nga Shkodra, shkojnë në Korçë, ne nuk shkojmë për të luajtur futboll dhe sikur shkojmë për qoftë edhe për qejf, shkojmë në Korçë, mbas i ke udhëtuar nga Tirana në Korçë, po flasim nga Shkodra. Ka dalë qefi rrugës. Sigurisht e vetë një gjë që mund bësh thjesht gjumë ose të pushosh të paktën. Që të shkosh të lozësh futboll, sigurisht është janë vërtet për të vlerësuar. Për të vlerësuar sepse po japin maksimumin. Të cilët po bëjnë gjithçka për të mbajtur pasionin e tyre. Nuk po paguhen, po japin maksimumin dhe po marrin rezultate jo të mira, por janë luftë për kategori dhe nëse një ditë
pjesa e këshillit bashkiak vendos të bëjë diçka për këtë klub dhe t'i japë ato para që i takojnë këtyre futbollistëve, sepse lojtarët e Vllaznisë nuk janë milionerë, nuk kërkojnë miliona. Atëherë ta kenë sigurt që ky ekip me këtë mentalitet dhe me këtë dëshirë dhe me këtë talent që ka, do shpëtojë 100% të sezon. Do nëse investohet sezonin tjetër me një pjesë këtyre lojtarëve, mund të pretendojë edhe kuotat e larta. Okej, okay, dalim pak të Tirana, sepse është padyshim një skuadër që duket sikur ndonjëherë gjithmonë ndodh për shkak të inercisë, që me momentin që ndryshon trajneri një skuadër fillon e ndryshon edhe në mentalitet, ndoshta dhe thjesht për inerci fillon e me rezultate pozitive. Por në fakt, regjia dhe mundsoj edhe pamjet e ndeshjes Tiranës, është shumë interesante fakti që ekipi ka ndryshuar jo vetëm në mentalitet, por edhe në lojë. Të them të drejtën, më pëlqeu Tirana. Duket sigur goditja morale nuk mund ndikoj në lojë. Pra ndikon në pjesën e atë që lojtarët kanë për dhënë fushën e lojës kur marrin një goditje të mirë morale nga ndryshimi i trajnerit, japin akoma më shumë maksimumin e tyre, por në fakt ndryshimi psikologjik tek Tirana ka sjell përmirësim edhe në mënyrën se si luan Tirana. Edhe një regjia, ju lutem pamjet e Tiranës, i vum që në fillim, kështu që ti ndjekim pak në nevim si ndeshje dhe ti diskutojmë. Më thënë, ajo çfarë trajneri sjell psikologjikisht, sepse ta kemi të qartë që taktikisht është e pamundur në 10 ditë ti të japësh një ndryshim skuadrës ose të përmirësosh një lojtar që është jashtë forme për 10 ditë. Por ama jep një përmirësim moral këtij ekipi. Pra, atë që ka bërë Daja, dhe Daja është një trajner që nga ana morale është shumë i aftë. Do të thënë sepse ka punuar me vite me sistemin e grup moshave ku i është dashur të edukoj breza. Pra një trajner i grup moshave nuk stërvit fëmijë, por edhe i stërvit nuk diskutohet, por më shumë i edukon edhe nga ana taktike, aq sa mund të edukohen një farë moshe, por edhe nga ana njerëzore. Pra Daja këtë ka bërë tek Tirana, i ka dhënë moralin këtyre futbollistëve për të kuptuar dhe më kryesore se morali është vetbesimi dhe ne përmendëm javën që shkuar për të kuptuar që nuk kishte Tirana ajo javë të para. Pra nuk ka mundësi këto futbollist të dhurojnë ato paraqitje të javëve të para. Domethënë, ta kuptojnë dhe vetë lojtarët që ju keni mundësi të jepni shumë më shumë sa aq. Pavarësisht problemeve ose dëmtimeve ose gjitha me radhë, ju si lojtarë jeni të aftë bëni shumë më shumë dhe ato po bën. Tirana edhe javën e shkuar kundër Kuksit, që nuk u rrezikua pothuajse as pak, edhe në ndeshjen kundër Turbunit kundër një kundërshtar sigurisht jo shumë të kredituar edhe të një niveli shumë të lartë si Turbuni, për më shumë që mua më duk edhe skuadra Pukjani si gjysë me dorëzuar, do më thënë nuk është se luftoj deri në fund, sikur u pajtua shumë shpejt me rezultatën e kuptoj që ndoshta nuk mund të reagon të shumë kundër shtetë Tirana. Gol që sa po u shënua, pra që përshëm nga pamjet, duket edhe pra fakti që nuk ka një impenjim shumë mal, skuadra Pukjani, një këthim topi shumë, pa shumë impenjim brënda zonë, sigurisht që ndoshta është mentaliteti, në fakt skuadrat e rrethëve në Shqipëri kanë ndryshuar me vite këtë mentalitet, por dikur kur vinin kryeqytet, vinin gjysmë të dorëzuara. Dhe Turbuni, duke qenë eksperjenca e parë në kategorinë superiore, ndoshta akoma nuk është veshur nga ky lloj mentaliteti që ti mund të luash shumë mirë në çdo fushë të Shqipërisë sepse nuk ka probleme fare. Turbuni pse golin e parë do duk sigur aty, dorëzoi armët, sigur edhe ato vetë shliruan më në fund e psuam edhe. Të luajmë qedum. Kemi diskutuar një herë për një fenomen në kampionatin shqiptar, siç është japonezi Fukui i Tiranës. Në fakt, tani duke e parë ndeshje pas ndeshje, po kuptojmë arsyeën se pse u sol në kampionatin shqiptar. Një lojtar që ndoshta dhe për merit edhe trajnerit më parshëm, por edhe të aktualit, duket sikur dal nga dalja ka kuptuar mekanizmat të kampionatit shqiptar, ndoshta dhe Tiranës si funksionon, dhe e pam shumë aktiv në fushën e lojës. Mora Fukuin për të kuptuar pak në mënyrën se si edhe vetë lojtarët, Lika apo lojtarët tjetë cilët filluan me njerë të reflektojnë talentin e tyre. Po praktikisht problemi Tiranës nuk ka qenë Fukui. Po ta kapë. Ja, absolutisht, po me që diskutuam si fenomen. Pa tjetër. Nuk është se ka qenë Fukui që është e kryesore. Është një lojtar që ndoshta duke u paragjykuar si japonez, njerëzit prisnin që të bënte katër fishin e performancave për të absorbuar këtë lojtar, sepse kur ti merr një brazilian, me që pa shkuar se sigurisht nuk është Fukui në objektivin e Debiazit, po ka një emër që po ndjek Debiazin në këtë përballje apo thjesht për të parë se mund të duket interesante se pse ka zgjedhur Tirana në Tërbuni,
apo me që ishte në Tiranë. Me që ishte në kryeqytet, kam përshtypjen më shumë çështje gjeografike dhe më pas të nesër u thoi për Elbasan për të parë Partizanin, pra me Laçin. Unë për momentin nuk shoh lojtar tek Tirana që mund t'i shërbejnë shumë kombëtarës, megjithatë është një element që po luan shumë mirë që është Gentian Muça, që ndoshta Debiaze i kanë fokus, sigurisht edhe nëse grumbullon nuk besoj se do t'i jap fanel titullari, por kemi dy miqësore. Dhe këto dy miqësore mund të jenë të mira pjesht, për të menduar edhe për futbollistin e të ardhmen, ty mund të shërbej skuadrës. Ose edhe Elis Bakën, megjithëse nuk ka qenë në super formë, është një futbollist që kombëtare ka qenë më parë, nuk besoj se do ta grumbulloj. Mendoj se ka mbyllur historinë me kombëtaren Ashtu mendoj, dhe unë nuk besoj se Debiaz do afroj më, ose duhet nëse kishte një moment për të afruar Bakën, ishte sezoni shkuar ku shënonte, këtë sezon duket shumë e vështirë që Debiaz. Ja, po nes nuk na duhet kombëtar apo jo. Po për momentin Fukuri nuk është në ato nivele, nëse mbas jo për batutë edhe nëse tar me Fukuri është shumë më fond. Edhe më herët është bërë ky diskutimi lojtarët e huaj që luajnë në Shqipëri. Nëse na duhet një lojtar në kombëtare, jo shqiptar është Jamesi. Absolutisht. Lojtar që është gjithmonë te goli. Është lojtar që shkon te goli, një futbollist shumë i mirë, edhe nëse një ditë qoftë luan edhe jashtë, merr pasaportën shqiptare, ka shprehur dëshirën, nuk është se nuk ka shprehur, edhe pse jo? Nuk do të ishte në formacion kryesor të kombëtarës, por me aftësitë dhe nuhatin që ka, mund të shërbente skuadrës tonë përfaqësuese. Nuk kemi pse mos të globalizohemi dhe ne si të gjithë kombëtarët e botës, pse jo? Ky është një diskutim që sigurisht është bërë disa herë, po asnjëherë nuk kemi shkuar në atë pikën për ta thyer tabun që fillimisht e thyen gjermanët që ishin të pathyeshëm kur Morën Azamoa. Azamoa për herë të parë, një lojtar me ngjyrë që lundte me kombëtare gjermane, ishte sigurisht u konsideruar si fundi botës në futboll, por në fakt ka luajtur në Shqipëri në ndeshjen e parë. Pikërisht, pra, ndeshjen e parë ka luajtur pikërisht përballë Shqipërisë dhe ka qenë një deputim i Gerard Azamoa, nëse futbollisti jam... Schalkes në atë kohë. Schalke 04. Pra, okay, nëse ka një problem Tirana, sigurisht Fukuri është shumë mirë për skuadrën Bardhë-Blu që po tregon diçka nga vetja e tij, ndoshta e aktivizuar tashmë edhe një pozicion që i pëlqen disi më shumë atë të kraut më atë. Nëse shohim vizet e tij dhe teknika e tij ka një lloj diferencë në fakt. Ne e theksuam që javën që shkoi Fukuri nuk është lojtar pa cilësi. Absolutisht. Pra nuk është një lojtar i marr duke parë pamje. Është lojtar që cilësitë ka. Pjesa që skuadra nuk funksiononte mirë, dikonte tek ai personalisht. Dhe tham dhe javën që shkoi bashkë, nëse Tirana fillon funksionon, edhe Fukuri do luajë shumë më mirë. Por Tirana do të zgjidhet çështja. Lika gjithë do fillojnë të funksionojnë më mirë, normale. Tirana do të zgjidhet çështja e një qendër sulmuese që nuk e ka. Dhe sigurisht ka edhe probleme deri diku me pjesën e portit, megjithëse këto dy ndeshje Bakaj deri diku ka nuk ka pasur shumë punë, por të paktën ka ruajtur një stabilitet. Domthonë Tirana ka dy skajet e fushës. Ja, do të mendoj për një portier shumë më cilësor, mendoj një skuadër që pretendon për titull. Ose nëse bën krasimin me skuadrat pretendente, ke Alban Hoxhën, ke dhe Orges Shein, atë kupton që Tirana është disi më prapa me këtë pjesë, po ashtu dhe me pjesën e qendrës sulmuese. Partizani ka Suken, Skënderbeu ka Olainkën, ka dhe Salin. Tirana ka qendrën sulmues. Kishte një Gilberto që nuk luajti fare. Që më thon, po më mendon largimin. Jo, tani e ka ndarë mendin, e ka kërkuar klubit, domethënë, të gjithë dokumentacionin për t'u larguar. Dhe duhet ta rikuperojnë në janar, sepse një skuadër pa një qendër sulmues ka diçka mangut. Nuk është e plot. Teuta se po i marrim tani po i përmbledhim pak. Teuta vazhdon të habis në kuptimin e mirë të fjalës, sepse po tregon një futboll shumë bukur. Më ka pëlqyer shumë, edhe pse ishte trisht ta shikoj stadiumin bosh të Durrësit. Nikodovana e Durrësit ishte bosh, por një Teut që flamurtarin e hëngri në kuptimin e lojës edhe të rezultatit. Një Teut që konfirmon atë çka ka bërë që nga java e parë e këtij kampionati. Është një ekip që mos harojmë i mori pik Skënderbeut. Ma Skënderbeu është në poshtë me flamurtarin dhe ka lënë edhe pik rrugës vetëm me Teutën. Pra brenda në koç. Një ekip i mirë ndërtuar, i mirë organizuar, i mirë udhëhequr nga Guga Shmagani. Pra një skuadër që ndoshta nuk ka këto yjet e futbollit shqiptar. Nga një mangan në stol dhe një mangan në sulm. Një mangan në sulm dhe lojtar shumë i mirë, domethënë, dhe më në fund të shumë njerëz duhet të shirohen këto paragjykimet që Magani luan se ka babain stol. Absolutisht. Magani luan se është lojtar shumë i mirë. Guga Shmagani, trajneri, po flasim për trajnerin, ka luajtur deri në 41 vjeç, sepse e ka merituar të luante. Okej, okay, me Peqinin, por ka qenë një lojtar, pra që edhe në moshën 41 vjeçare ishte mjeshtri i golave. Jo. Guga Shmagani, domethënë ka luajtur 41 vjeç me Shkodrën. Pra, ju gjykojmë absolutisht të mirin. Po patjetër. Jo, ka në Shqipëri shumë përfitim në fillim kur del një futbollist i ri dhe është i biri një ish lojtari me shumë emër tek Shkumbini, por jo vetëm si Guga Shmagani, para gjykohet
që ndoshta ky po bën përpara sepse ka ndryrye të tjera, domethënë është mentalitet shumë i kufizuar, ndërkohë që kjo më tjetër i ndim, por nuk më përcaktoi fatet e një lojtari absolutisht. Absolutisht Artur Magani po tregon fushën e lojës që është për momentin lojtari ndoshta më i miri të Utës, megjithëse të Uta lojtari më të mirë ka grupin. Absolutisht. Po është një ekip që funksionon në perfeksion në çdo sektor, sin me sfur, sin mbrojtje shumë të organizuar me Rustem Hoxhën dhe Errant Hoxhën shpeshherë dhe me pjesën e sulmit me Artur Maganin, me Mustën, futbollistë që ndoshta po ti dëgjosh, nuk është se shumë njerëz vija vrasin veshin sepse nuk është se kanë bërë shumë emër në futbollin shqiptar. Por ama vrasin më vonë. Emrin po e bën Teuta sepse aktualisht ka kaluar një fazë kampionat dhe meriton plotësisht vendin ku është, ndoshta meriton edhe më shumë. Dhe nëse ecën me këto ritme, unë personalisht do isha shumë i lumtur që Teuta të kalonte në Ligat e Evropës, sepse është absolutisht një skuadër që i takon të jetë aty me ekipet që po shohin sot. Po luan shumë më mirë se Kuksi. Absolutisht. Total. Ish dy ndeshjet e fundit po luan më mirë se Tirana dhe po tregon karakter në vazhdimsi, sepse mund të ketë 3-4 ndeshje të mira, më pas një skuadër e re fillon e çalon, fillon e lëshon rrugës, ndërkohë që Teuta ka 10 javë rresht që paraqit të njëjtin futboll dhe duke marrë dhe frytet. Mund vinë momente që ti luan në të njëjtën mënyrë edhe në poshtesh. Kto janë gjëra normale, mund të ndodhin, ama ajo çfarë të bën optimist tek Teuta është se ky ekip e ka një mënyrë loje. Dhe me këtë mënyrë loje ka përtecur shumë përpara, sepse po e tregon me rezultate, po tregon edhe për mënyrën se si paraqiten fushën e lojës. Kto futbollist. Flamurtari Merita e Maganit e para, pa diskutim Merita trajnerit Magani, ndoshta Tirana në një moment edhe u pendua, por që edhe ai personalisht e ndjeu presionin e Tiranës, pra ndoshta edhe ai personalisht e kuptoi që tek Tirana është shumë vështirë të lejojnë të implementosh të gjitha idetë tua sepse duan me dojë mos rezultatin. Pra nëse tek Teuta mund të të falen 2-3 mund të kesh kohë të falen 2-3 hapa false edhe më shumë sepse nuk kanë pretendime të mëdha, tek Tirana nuk presin dot që skuadra të luajë në mënyrën që ti kërkon. Sigurisht. Dhe shiko sot se ç'ndodh tek Teuta, por Magani ka bërë shumë mirë tek Flamurtari, është absolutisht. I vetmi moment që Flamurtari në vitet e fundit luftoi për titull. Absolutisht. Me Skënderbeun. Dhe Flamurtari pikërisht ishte gati i dorëzuar, çfarë duket sikur Flamurtari nuk ka ndërmend më të paktën deri në janar të mendoj diçka serioze për ta shpëtuar skuadrën. Po në ndryshim nga Vllaznia, mua më duket sikur Flamurtari nuk ka dëshirë që të luajë. Pikërisht pra. Ato futbollistë luajnë për të respektuar kampionatin dhe për të zhvilluar ndeshjet, për mos dalë në fushë ekipit trimve. Por nuk kanë dhe shumë dëshirë për të dhënë maksimumin. Sigurisht të justifikuar, domethënë sepse nëse nuk merr pagesa, atëherë çfarë mund t'i kërkosh lojtarëve? Megjithëse duket sikur ka një lloj hapi përpara, pra, të paktën sipas mediave të shkruara kanë filluar të shpërndahen disa pagesa tek Flamurtari, duket sikur ka po lëviz diçka domethënë. Dhe shpresojmë që të lëvizë mirë dhe këto lojtarë të paguhen sa i takon, e më pastaj mund të kenë të drejtën t'i kërkojnë ç'të duan futbollistëve, t'i kërkojnë edhe llogari për rezultatet e për lojën e dobët që zhvillojnë. Për momentin Flamurtari ky është ato futbollistë aq kanë mundësi të japin sepse nuk po jepet asgjë, pra. Por sigurisht kjo është situata te Vllaznia te Flamurtari, por a duhet shqetësohen sepse nëse tërbuni, okay, është një histori gati e mbyllur, po themi me Superligën, megjithëse si dihet se kampionati ka dhe surprizat e veta, por duket se një ballçi sikur po mendon pak më shumë tani për të provuar. Nuk e di se sa e lehtë dhe vështirë do të jetë, por fitoi ndaj Vllaznis, i mori barazim Kuksit që mund të ishte edhe një fitore, sepse Kuksi nuk është të bëri ndonjë gjë për të merituar diçka më shumë. Po Byli si ndoshta ndryshim nga tribuni është një ekip që nuk është dorëzuar që tani. Pra kërkon me lojën e vet, me mënyrën e vet lojës, që të paktën të rivalizojë. Dhe duke parë situatën e Vllaznis kryesisht, por ndoshta edhe Flamurtari, nëse vazhdon këtë ritëm aty do shkojë, se s'ka ku shkon. Atëherë thonë pse mos ta provojnë. Sigurisht. Mundësit i kanë, nuk kanë problemet financiare këto dy klubeve tjera. Nuk është se kanë super pagesa, po të paktën ato pagesa që kanë, po i marrin. Dhe pse jo? Edhe Byli si personalisht nuk ka asnjë arsye pse dorëzohet në një moment kur sot është përpara Vllaznisë në klasifikim. Pra, duhet të shqetësohen në një pikë të sezonit, duhet të shqetësohen gjithkohë sepse kanë probleme që në fillim, por do vinë një moment. Po ata mendojnë vërtet frikën e ose sepse ndoshta aktualisht Patrik mendojnë si Vllaznia si Flamurtari që do të zgjidhen çështjet financiare dhe neve do i shkëputemi asaj zone. Pra, është çështje momentale që ne jemi aty. Por nëse vazhdon kjo situatë
edhe në muajt që do vinë, atëherë bylisin do e kenë aty, në mos edhe mund t'i kaloj. Dhe aty do e kuptojnë rrezikun e vërtet të rënies nga kategoria. Në fakt, nuk kemi shumë minuta në dispozicion, se na i mori gjithë Superliga. Kuksi, ne e kaluam pak, sigurisht është një skuadër që nuk është, duket se ku ka zënë rehat aty dhe nuk do të mendoj diçka më shumë. Kuksi nuk fiton jashtë, është para. Ne e kemi diskutuar 1 milion herë dhe nuk po na bën që të përgjinishtrohemi. Ne e theksojmë, po të fitojë, të paktën themi dhe ne që më në fund fituan, por jo. Kuksi nuk fiton më jashtë dhe mund të jetë në mentalitet mirë aty ku është, por të paktën presidenti Gjici nuk e pranon atë vend. Sepse dje në mbrëmje lajmëroi shkarkimin e trajnerit dhe drejtorit teknik Lika, pra Troizit dhe Likës, ndërkohë që më pas ne shqiptarët pendohemi shpejt dhe tha që jo, do të bëjmë një mbledhje që e kalon për sot, por të diskutuar problemet e gjithçka tjetër, edhe në fund fare do të shohim se çdo të përcaktojmë, çdo të vendosim dhe kam përshtypjen se nuk do e lëviz trajnerin, sepse thjesht ai momenti që ju rikthye vendimit vet kuptohet që nuk ka më. Janë harxuar shumë lek të vi nga Brazili këtu. Ndoshta ka harxuar shumë para dhe është penduar më pas si e ka larguar sepse këto trajnerët e huaj dhe bëjnë shumë mirë në fakt i kanë këto kontratat të lidhura me FIFA-n dhe nëse ai e shkarkon sot ai paratë që i takojnë do i marrë në fund. Në mos drejt për drejt në mënyra të ndryshme gjyqësore me radhë. Kështu që Gjici nuk e pranon atë vend. Sado që duket në lojë sikur Kuksi dhe Kuksi nuk diskutohet që për titull nuk bëhet më fjalë, por do të rrezikojë edhe Kupat e Evropës, sepse Tirana është ringritje. Pra, Tirana është ringritje mund të marrë vendin e tretë shumë shpejt Kuksit me kalimin e javëve. Atëherë pastaj do ta shohësh që Gjici do ketë edhe ndryshime të tjera, nuk besoj se do ta pranojë atë qëndrimin mes, ose do kthehen në versionin laç, edhe do i futen kupës. E kuptoj. Pak duhet të flisnim pak edhe për legionarët, megjithatë unë vetëm një vlerësim kam sepse më ka bërë shumë përshtypje në mbyllje Glendi, vlerësimi që i bën brom pas ndeshjes El Said Hysajt, që me sa duket më në fund kemi pasur lojtarë në nivele të larta, por si El Said Hysaj vlerësim nuk kam ndeshur ende. Konfirmohet në nivele shumë të larta, ishte komenti gjatë gjithë kohës i medias italiane, komentatorit të ndeshjes dhe padyshim që ai konfirmon që është një lojtar tashmë. Mos harrojmë që është 21 vjeç. Pikërisht pra. Pra, dhe luan me stabilitetin një futbollisti 30 vjeçar, me pjekuri, me besim në vetvete. Një skuadër me presion shumë madh siç është Napoli. Skuadër me presion shumë madh sidomos kur luan në San Paulo. Pra një ekip edhe shumë i fortë në Itali, pra Napoli. Po ti marrësh rrallë herë kemi pasur futbollist shqiptar me ekipe shumë të mira që të jenë në formacion të padiskutueshëm. Nuk na ndodh. Kam përshtypjen se Hysaj është i pari që luan me një ekip shumë të mirë dhe nuk e diskuton formacionin, sepse kemi pasur lojtar tonë, si Camise Cana, okay, ka luajtur me Marsejën. Që nga igli i tare, që lozte me skuadra pretendente, në Gjermani, më pas ndoshta edhe në Itali, sigurisht nuk kemi pas lojtar të kombëtarë që ishin po themi në skuadrat mëdha që luanin në mënyrë permanente. Edhe Iglitare, Patrik, edhe Iglitare, hiq Kaiserslautern që ishte kampion, ka luajtur me Lazion, me Bolonjën, edhe me Breshën. Pra, po ti marrësh ekipe mesatare, edhe Lazio, sot ne e kishim pak të në canë, kemi Berishën të Lazio. Edhe po të luajnë stabil, nuk kanë këtë vlerësimin e madh që ka Hysaj të Knapoli. Sigurisht, sigurisht. Pra, është një ekip shumë i mirë që lufton për kreun e renditjes edhe për kampion dhe Hysaj është në formacion stabil, ndërkohë që Abrashi ka shënuar një super gol me Freiburgun. Okej, por gjithsesi e mora si etalon Hysaj, sepse është vërtet një simbol i asaj kombëtare që na ka çuar në Francë, është një lojtar i jashtëzakonshëm. Glendi, faleminderit për gjithë se diskutuam gjatë dhe në fakt e analizuam holësisht Superligën dhe sigurisht një vlerësim për El Said Hysaj, një lojtar i kalibrit lartë të futbollit europian. Faleminderit Glendi Tafanit, ndërkohë që ne do të jemi pas pak për diskutuar një temë shumë interesante që ka të bëjë me marrëdhëniet mes kolegëve, sidomos ne flasim zakonisht në media edhe në art janë këto probleme sigurisht edhe të vlerësimit mes kolegëve. Pas pak mos u largoni.